me stinguive të muzikës klasike shqiptare e asaj franceze, në ndirigjimin e vet artistit të merituar dhe nderit të kombit maestro Eno Koço feston të 10 vjetorin e lindjes. Edhe pse skenës i ka dhuruar disa dekada jet, a i sërish gëzon një energji të pashtershme dhe rinore, teksa dirigjon sot këtë koncert në këtë vit jubilar të lindjes. Emri Maestro Eno Koços shënon një pjesë të rëndësishme të historisë së muzikës klasike shqiptare, megjithëse kontributi i tij i ka tejkaluar kufit e vendit ton, duke qenë një artist virtuoz i kalibrit ndërkombëtar. Por, artisti shprehet se i është dashur të luftojë fort për të shtruar rrugën e tij artistike. Duhet luftojna në jetë, lufteve punë. Unë kam qenë tre faza në jetë. Faza e parë ka qenë e violinistit. Nuk isha në një violinist që të shkëlqenja, në thëmë, me gjatë punova në opera 6 vjetë. Më vonë faza e dytë ishte faza e dirigjimit. Pra, në botë ka dirigjant shumë të mirë sa unë. Faza e tretë e jetës ka qenë me libra. Ati gjeta vetë vetën. Më duke që këtu jam, do më thëmë, jam dikush. Pavarësisht se Maestro Eno Koço, me punën që ka bërë ndër vite e ka ngritur shumë lart emrin e tij, ai mbi të gjitha mbetet modest. Duke qenë djali i dy muzikantëve të njohur si Kristo Koço dhe Tefta Tashko Koço, artisti shprehet se ato e shoqëron ende fraza i biri i Tefta Tashkos. Unë si kam pasur prindit, domethënë i kam humbur shpejt, por tia e tyre, veçanërisht e nënës, engjëlli mbrojtës, se di, më ka shoqëruar gjithë jetën dhe sot e kësaj dite unë jam diku, du më thënë, gjithë një më thonë më shumë, unë t'je idealitetës, se sa unë, më thonë, me gjithë 80, a ju i ku 37, unë vazhdoj t'jem idealitetës. Maestro Eno Koço është antar i jashtëm i Akademisë së Shkencave, ndaj veprimtaria në ndërim të tij u zhvillua në ambientet e akademisë, aty ku ishte ekspozuar edhe një pjesë e mirë e krijimtarisë letrare dhe artistike të tij.